Ju përshëndesim nga kompania Almetal Detectors, ju përshëndesim dhe ju të gjithë testuar kërkues. Sot jemi me menaxherin e dyqanit ton, e cila kërkon të dijë rreth më shumë pajisjeve që ndodhen në këtë dyqan. Menaxheria merret me më shumë me pjesën e dokumentave, me pjesën e faturave, garancitë, dhe sot ka vendosur të interesohet të dijë rreth më shumë aparateve që kemi. Përshëndetje. Përshëndetje Arti. Atëherë, dua të di të të bëj një prezantim të shkurtër të Simplexit. Ky është Simplex Plus. Është detektori numër 1 në botë me çmim super ekonomik, vjen në dy versione, me pllakën e vogël 28 cm dhe me pllakën e madhe 35 cm. Është detektor shumë i mirë. Është kundër ujit dhe 3 metra të lësi. Ka 5 programe pune, ekran të ndriçuar, dritë pas me LED dhe mund të bëj update me fisht në çështë kompania e Noctes bën përdetësim të aparatit. Atëherë, për më shumë dua të di sa centimetra është kjo pllaka e madhe? Tani, pllaka e madhe, siç u thash, është 35 cm, edhe arrin një thellësi më të madhe normalisht se pllaka e vogël. Thellësia që arrin Noctes Simplex me pllakën e madhe është deri në 1.8 metra për objekt të madh. Ndërsa pllaka e vogël arrin deri në 1.5 metra për objekt të madh. Është detektor shumë i lehtë në përdorim. Mund ta përdor në ujë? Po, po. Dhe në 3 metra thellësi mund ta përdorësh lehtësisht. Ka dhe kufje të cilat i ka pa lidhje me fisha, ti e lidhen automatikisht me wallet dhe mund të dalësh në teren ku do ti të kërkosh, ku ke ku të përshtatet. Mund të kërkojmë me aparatin tani, Simplex. Në Shqipëri nuk ka ligj të dalues. Në shumë, ja, pyetja është shumë e mirë kjo. Në Shqipëri nuk ka ligj ndalues. Është ndaluar vetëm në kisha Xhami Muze, pra në objektet e kurtit, e cila është kategorikisht ndaluar, ndërsa në terene malore, në fusha, në buzdeti, ku do të doti, mund të kërkosh lehtësisht, nuk ka asnjë problemi. Po nëse gjej ark, për shkak ku mund ta dalloj që është ark, ose është gozhd, ose nëse jam duke kupon në një metal tjetër, që të mos rritë të kontrolloj kohë, për shkak të shpenzoj kohë. Po, atëherë, detektori ka si opcion diskriminimin e metaleve. Që të thotë, gëzhojat nuk mund t'i zej. Këty i themi aparatit ne mos i kap dhe aparatit nuk do t'i kap këto. Dhe i themi aparatit që t'kap vetëm monedat. Kjo është një monedë e pastër, është bronz, dhe një metalet e pastra. Këto mund t'i eliminojmë lehtësisht si që tash, por këta nuk mund t'a eliminojmë. Sepse në këtë, brenda kësaj ne mund t'kemi moneda floridi. Dhe në këtë mënyrë në qëse ne kemi bërë dhe eliminimin e kësaj bit kemi eliminuar dhe monedat e Floridit. Jep sinjal do më thë. Po, po. Për objektet e ndryshme gjithmonë numri i identitetit që shfaqet në ekranin e detektorit është i ndryshëm. Për shembull, metalet pa vlerë, gozhdat, metalet e vogla, zakonisht shfaqin numrin 0412, por jo më shumë se 18. Po, mund të eliminojnë këto? Po, po, e bën diskriminimi, i eliminon, është shumë i thjeshtë në përdorim, mund të eliminosh. Janë të gjitha të sqaruara në manualin e përdorimit, cili është në gjuhën shqipe. Do bësh diskriminimin e metaleve, numra ndryshëm me objekte të ndryshme. Do me thënë, fluorinin të nxjerrë diku te 50, 57, argjendi që është metali më i pastë të gjithmonë e kemi mbi 90. Kështu që me kalimin e kohës, vetëm të kesh dëshirë, hobi mbi të gjitha dhe do arrish të kesh rezultate. Po, shumë faleminderit për sqarimin. Faleminderit juve. Punë të mbarë. Faleminderit, ju përshëndesim dhe mund të na ndiqni kudo në të gjitha rrjetet sociale, Instagram, Facebook, YouTube, në faqen tonë të webit. Bëjmë dërgesa me post, posta falas për gjithë klientët tanë. Gjithashtu mund të na vizitoni dhe në faqen tonë të webit, Armetal Detectors. Faleminderit.